shumë e qartë, se dua më shumë të mbetem të kjo në pritje të konfirmimit ishte Mehmetaj në agendën e Ramës. Të gjitha ishen me orare fikse, ta kemi me Kurtin në pritje të konfirmimit. Ka pasur media që kanë, ja kanë dalë të kenë pamjet e Kurtit kur largohet nga zyra në momentin që Rama ka qenë një godin më ngjitur, nuk pati një takim, nuk më përgjigjet as në celular, tha Rama. Leta kujtojmë pak bashkë. Ishte 1.5 orë, 1 orë gjysmë përpara ka dalë. Leta kujtojmë pak bashkë. Godinat janë shumë afër. Po pra janë afër godinat, po themi, 5 minuta larg me njëra tjetrën godinat. 1 orë gjysmë përpara se sa shkonte Rama. Jo, jo. Janë gjitur. Po pra godinat janë gjitur, po themi, jo orari. Po jo orari mbritjes. Jo orari mbritjes, jo godinat me njëra tjetrën janë afër. Tani Mehmetaj, përveç faktit që nuk e takon Ramën, takon Vjosa Osmanin, takon ambasadorin e Shëbave dhe Konjufcën. Dua shumë shkurt, para se të të mja përsh komentin, dua të më komentosh këtë deklaratën. E dë gjemë bashkë? Prej kur e mboj mend relacionin e Republikës Kosovës me Republikën e Shqipëris, a i ka qenë kështu. Kosova gjithmonë ka bërë hapa për para, hapa gjigant në kauzën e vetë, në çdo kohë, për sa kohë që Republika e Shqipërisë ka qëndruar mbrapa. Mua më kujtohen vetëm 2-3 momente prej viteve 90-ta, edhe gjatë kohës së presidentit Rugova, kur Shqipëria i ka dalë kundër Kosovës. Ato kanë qenë raste shumë të rralla. Nashta në historinë tonë, së paku pe rënjes komunizmit, 32 vjeçare, në historinë 32 vjeçare, vetëm një moment ose dy momente ka qenë momente krizash, ku Republika e Shqipërisë, kryeministri shqiptar i ka dalë kundër presidentit Kosovës ose kryeministrave të qeverisë së Republikës Kosovës. Tash, çapo dua të them është që ne e patëm një krizë në vitin 2017, kur u duk si kur për Kosovën edhe Republika e Shqipërisë po është zyrtaresh në anën e ati opcionit që ishte shkëmbimi territorial. Dhe mendoj që kjo e ka dëmtuar Republikën e Kosovës. Mendoj që e ka dëmtuar Republikën e Kosovës edhe ideja e Ballkanit të hapur, sepse kjo është dallim pe asaj që ka ka nevojë Kosova. Dhe tash është kjo e treta, ky dallimi i tretë, i cili po ashtu po dëmton Republikën e Kosovës, kur ne jemi në të drejtën tonë dhe kur nuk po na kupton as Republika e Shqipërisë. Unë mendoj që piksoj nuk ka gjëra pozitive. Me këto pozicione, Kosova vetëm mund të dëmtohet. Nuk po na kupton asë Republika e Shqipërisë. Mehmetaj. Deklarate pa përgjeshme, e populiste, e çuditshme se jemi në situatë shumë kritike, edhe do se nuk ka krizë të legitimitetit, është çuditshme se si është mundur që çdo deklaratë bëhet thjesht për listat elektorale. Vetëm një shembull të shpejt për ta kuptuar sa e çuditshme është këtë deklaratë. Në vitin 2007, Lëvizja dhe Vendosje bënte protesta kundër qeverisë së Kosovës për negociatat në Vjenë. Ato negociata ja sollën pavarësinë e Kosovës. Me logjikën e zotrit Konjufcës, Lëvizja dhe Vendosje pas ka qenë kundër Kosovës. Do më thonë, sa herë, sepse këta po e projektojnë u shtetin me shtetin, këta po e projektojnë vetën si kur janë Kosova. Dhe në momentin që ke dallime në atë se si thuhet përpara si Ballkan në përgjithësi ose edhe në rastin e Kosovës, atë këta nëse ke dallime me Kurtin, ta po thonë që ke dallime me Kosovën. S'është e vërtetë. Unë jam i Kosovës, po aq sa Kurti, edhe unë jam kundërshtar i madh i gjithë politikës së Kurtit. A jam unë kundër Kosovës? Normalisht që nuk jam. Shqipëria nuk është paterice as kujt, një sikur nuk është Kosova paterice as kujt. Nëse thua që qëndrimi i Edi Ramës për Ballkanin e Hapur e ka dëmtuar Kosovën, sepse ka qenë kundërt, atëherë normalisht mund të thuash se qëndrimi i Albin Kurtit për Ballkanin e Hapur e ka dëmtuar Shqipërinë. Është e vërtetë? Normalisht që nuk është e vërtetë. Ta them shembullin tjetër. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka ardhur në Shqipëri dhe ka bërë fushat për të arrëzuar nga pushteti Edi Ramën. A ka qenë kundër Shqipërisë Kurti? Jo. Ka qenë kundër pushtetit të Edi Ramës ose kundër pushtetit të Partisë Socialiste. Pra, kur e projekton veten si shtetin, e jo vetë si një pushtetar i përkohshëm në shtet, atëherë ty të duket sikur që ka kundër Kosovës. Por nuk është kundër Kosovës. Shqipëria ka politike në vetë të jashtme dhe Shqipëria ka
synimet e veta, qëndrimet e veta për gjithë dorët. Vetëm një qartësim fare të thjeshtë. Po thot zotri Konjusa që Shqipëria kur i ka dalë kundër qeverisë së Kosovës e ka dëmtu Kosovën. Tani le ta kemi të qartë. Qëndrimi i Shqipërisë a dalon nga qëndrimi i Amerikës, a dalon nga qëndrimi i Bashkimit Evropian dhe a dalon nga qëndrimi i gjithë botës perëndimore në raport me çfarë po ndodh në Kosovë. A dalon? Nuk dalon. Pra, rrjedhimisht, nëse duhet të renditemi nga perëndimi, siç ka ndodhur gjithmonë dhe siç ka bërë Kosova gjithmonë, atë Kosovën po e dëmton qeveria e Kosovës, jo Shqipëria, sepse Shqipëria është në linjën e vet. Ka një pyetje prendshi për ty, Mehmeta, se po ma kërkon fjalën për të të bërë një pyetje. Mundet po? Zoti Mehmeta. Po, në rregull, ndjes, mendova që po e mbaroj, ndjes. Mbaroj, po, merr kontën. Zoti Mehmeta. Ja ta mbaroj, lutem, se do që të përfundoj logjikën e vet. Ndjes. Okay. Po, Mehmeta, ndjes, se mendova unë që e përfundove, m'fal. Po, pra ky argumenti se kur Edi Rama është në një linjë tjetër në raport me qeverinë e Kosovës, se dëmton Kosovën nuk ka sens, sepse Lëviza vendosje vazhdimisht ka qenë në një linjë tjetër kundër qeverisë së Kosovës, qeverive paraprake, por ne nuk kemi thënë se qenë nga kundër Kosovës. Lëviza vendosje është kundër Edi Ramës në vazhdimësi, por ne nuk themi se Lëviza vendosje është kundër Shqipërisë, apo jo. Nëse përdoret standardi i njëjtë, atëherë qëndrimet e Edi Ramës mund të jenë qëndrime kundër pozicionit aktual të Albin Kurtit, i cili nuk është Kosovë. Por jo Kosovës, thua, kuptova. Aha, kam qartë. Po? Zoti Mehmetaj, dje për para godinës e parlamentit të Kosovës, kur po hinte kryeministri i Shqipërisë, një qytetar thirri një epitet. Tradhtar, okay. Tradhtar. Përse mendoni, ose si ju duk reagimi vetëm i kryeministrit Shqipërisë ndaj atij epiteti, dhe askush tjetër nuk reagoi? Si e përktheni? Ndaj ku e kishte ai adresimin? Një qytetar thirri në hapësirë termin tradhtar. Nuk reagoi askush tjetër nga personalitetet e politikës Kosovës dhe të Shqipërisë dhe u duk haptasi që reagoj vetëm kryeministri i Shqipërisë. Rama e kuptoj që ishte për Ramës, po, për kë? Po pse kuptoj? Po tani... Po e thanë televizion vetë herë. Po pse kuptoj Rama? Se tradhtar mund... Shiko, tradhtar du të djegi... Du të se djegi, ja bëri po, me meta i të pytjen, të po të thonë Shqipëri mund të djegi fjala tradhtar. Ai Rama ishte në Kosovë. Përse? Dhe ta gjë me meta, se ja bëri pytjen me meta. Unë ja bëra pytjen me meta, dhe prandaj po e presë përgjigje. Kam përgjigjen duke të pakuptueshme të merrem me komentet e një qytetari dhe reagimet e Ramës raport me komentin e tij. S'kam nevojë ta komentoj, po vetëm dua ta kemi parasysh